بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد جزال الله Falënderimi të konë Zotit tonë, Allahu Subhanahu wa Teala. Allahun e falënderojmë dhe vetëm prej ti i falen dhe i më kërkojmë nësa salavat dhe selamat dhe për nga mërën e zxedën Muhammed Mustafa aleyhi salatu dhe selam. Mbi shokët e ti besnik, mbi familjen e ti të ndërshme dhe mbi çdo muslimani cili e ndjek rrugën e për nga mërën tonë Muhammed sallallahu aleyhi sallam e të mira dhe në ditën e fundit e kësaj bote. Në ndëruar dhe zër, jemi në prag të hirjes në ditët më të mëlloja të Ramazanit, dhe e të vjeqë i fundit, në dhe cilat vjeqë, në të cilin vjeqë është një natë e madhe, dhe është nata e kadrit. Nata e kadrit në cilin ka thonë Allahu të barë kjo e tjara, ajo natë është më e vlefshme dhe më e khajrit se një minet. Dhe në të ka zbit Kur'ani Allahu të barë kjo e tjara. Andaj nëse në ka plu ndo një loj plogështije dheri tani, duhet që ta rifreskojmë vetë vetën, ta rimarim forcën që të bëjmë edhe më shumë ibadet dhe Allahu të bareke vë teala. Do të vazhdojmë pa humbur kohë në jetëshkrimë dhe biografit të se të kemi para pa që ti përmendim në këto ditë të mlojët Allahu të bareke vë teala. Përmendëm se ky varg dhe ky cikël i ligjëratave ka për qëllim që ta paraqet fotografin kush janë të parë të këti umeti. Ne dhe përshemull e dim se ky umet ka lanë shumë njerës, shumë djetarë, shumë burra, shumë njerës të mdojtë, dhe sa ti ka lavru zotë i onë të bare kjo e tjara, mirë po neve shumë pak din për ata. Mas shumë din dhe është njerës dhe din emra, po nuk din detale nga jetet e këtyre njerës. Andaj kemi zgjedhë, duke filluam nga pengamberët, kemi folë për pengamberët, pasaj folëm për pengamberin tonë, sallallahu aleyhi sallem, pasaj folëm për sahabët, shokët e pengamberit aleyhi sallatu sallam, ndërsa në këtë Ramazan kemi vendosur të flasim për shokët e shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam apo edhe disa njerëz të cilët kanë ardhur më vonë. Pika e dytë të cilat duhet ta shikoni mirë është se të përkatësohesh tek ta njerëz vëllezër nuk është argëtim. Në përshemull dhe gjenë njerëz thonë unë jam selefi, unë jam hanefi, unë jam me imamat e parë e kështu me radhë. Mirë po nëse njeriu nuk e din kush janë këta njerëz, njeriu ka mundësi të marrë këtu. Andaj, kur ta mirë zhvesh kush janë këta njerëz, është pak sa më e sikletshme, është më serioze, është pak më e ngadalshme të përkatësohesh te këta njerëz. Nëse një ditë prej këtyre është vështirë me jetue. Një ditë Sufjanit është vështirë me jetue. Një ditë të Ataj ibn Rabahit është vështirë me jetue. E kështu me radhë. Andaj dhe zër, të interesohemi më shumë kush kanë qenë këta njerëz, si kanë jetu këta njerëz, e pas taj të mundohemi praktikisht me zgjedhë nga irnekët e këtyre me jetu në ditët e tonë. Personin që e kemi sot është njeri i cili ka qenë nga njerëzit më të ngat të shoku të njohur për nga mberit alej salat e selam, adhe është Abdullah ibn Mesudi. E përmendo, kemi përmendë Abdullah ibn Mesudi. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu ka qenë nga njerëzit dhe se të kam su fejnë të pengamberi alai salatu e selam dhe e ka ledzu Kur'anin ashtë mirë sa që ka thonë alai salatu e selam kush dënë me ledzu Kur'anin qysh ka zbrit nën taze të fresk dhe të ledzojë të Ibni Mesudi. Këj njeri ka jetur Medine, meke Medine, pasaj pas dhejkës pengamberi alai salatu e selam në luftat e shumëta, në ekspeditat e shumëta, në rukëtimet e shumëta ka përfundu në Kufë, në Irak. Irakin në të kaluarën është nda dy pjesë. I thojnë dy Irakët, Kufja dhe Basra. Kufja dhe Basra. Sot janë qytetet të Iranit. Sot janë qytetet të Iranit. Kur ka shku Abdullah ibn Mesudi atje, janë mbledhur njerëzit me mësuesit Abdullah ibn Mesudi. Andaj, shumë prej medhebeve dhe shumë prej njerëzve për kthehen të burimi i fundit të Ibni Mesudi. Te Ibni Mesudi që shtantë kthehet edhe Sufjan e Thauri. Sufjan e Thauri. Ky njeri ka jetu atë shumë me Abdullah ibn Mesudi, sa që Abdullah ibn Mesudi e ka da shumë, e ka respektu shumë, dhe i se ka thonë në fjalë të madhe,
kë ka pas nofkën Ebu Jezid. I ka thonë, o Ebu Jezid, me të pas papi nga mberi sallallahu aleyhi sallam, kish dasht. Dhe kjo ka ndonë djetarët është prej fjallën më të mloja që ka rrit kë njeri me pas. Nuk, Abdullah ibn Mes'udi i ka thonë, me të pas papi, se ka papi nga mberi sallallahu aleyhi sallam, me të pas papi kish dasht. Dhe të shohim, qka e ka ba ibn Mes'udin që këtë njeri me e vlerësu katë shumë me thonë, si kur ta kështë pas fatin, kështë dash pengamberi sallallahu aleyhi wasallam. E ka emrin Rabia, Ar-Rabia ibn Khuthejn. Rabia do me thonë pranver. Bon, mirë po gjurë arabe, pranvera është mashkullore, se të këneve është femrë, do me thonë neve pranvera jelën femrës, dërsa arabt jelën mashkull, nga se në gjurë arabe stina e pranverës e ka, do me thonë, gjinin mashkullore. E ka emrin Rabia ibn Khuthejn ibn Aiv, thot imam dhehebiu, el imamul kudvetul abid, imam irnek adhurus i Allahu Gjellë Gjellalu, adhurus i Allahu të pare kjo të tëra. Ebu Jezid, nofka e ti Ebu Jezid el Kufi, ka jetu në Kufa, ka jetuar në Kufa, ahadul a'lam edra ke zemanën nëbiji sallallahu aleyhi sallam u arsalihan. Ka, thot imam dhe e biu, ka qenë nga kodrat, alamet njeri, ka jetu në kone pengamberi së sellem, mirë po nuk e ka pa pengamberi alej salatu vë selam. Nuk ka rrit me e pa, sikur që thamë të, Abdullah ibn Thuat, se ka jetu në kone pengamberi alej salatu vë selam, po s'ka rrit me pa. Thot imam dhe e biu, ka transmitu ilm të madh nga Abdullah ibn Mesudi. Nga Abdullah ibn Mesudi në ka pas njerë nga, sa që thonë, familjarët e Ibn Mes'udit që kjo Rabia hinke paleje. Familjarët e Ibn Mes'udit thonë atë shumë e donë të Ibn Mes'udit. Këtë njeri hinë të shpesh të Ibn Mes'udit, gati si mu kanë antarët i shëpis. Nësë ulematë të parë, si Ibn Mes'udit, sahabët, e mdhej, kërë e kanë dash dikan, e kanë familiarizua, e kanë afrua shumë. Si që tamë që Abdullah ibn Abbasi, e ka afru shumë tausin. Dhe Kuan ibn Kejsan, e ka ba gati si antarë të shtëpis. E ka taku Ebu Ejub el Ansari. Nëse kjo Ejub el Ansari ka jetu gjatë. Dhe e ka taku Ebu Ejub el Ansari, e ka taku Amr ibn Mejmun, edhe disa prej sahabëve të tjerë, kanë morë ilmë pi këti njeriut, Rabia ibn Khuthejn, ka morë ilmë Shaqbiu. Nëse na folën për Shaqbiu, Amir ibn Shurahim, Ibrahim el Nekhai, ka morë ilmë të Rabia Ibrahim në Nekhai, kush është Hoxha Ebu Hanifës. Hoxha Ebu Hanifës. Andaj ka thënë djetarët, medhebi i imam Ebu Hanifës, shumica e ati medhebi është ndërtuar mbi mendimet e Ibn Mes'udit. Si lidhët, dhe ma, Abdullah Ibn Mes'udi e ka përcjell ilmin të Rabia. Rabia e ka përcjell ilmin të Ibrahim në Nekhai. Ibrahim në Nekhai e ka përcjell ilmin të Ebu Hanifja, dhe Ebu Hanifja kështë përndala për dunja. No, kjo është e zingjiri, dërse Ibn Mes'udi kërë ka morë ilmi, të pengamberi jonë sallallahu aleyhi wasallem, dhe kanë morë djetarë të tjerë, Hilal ibn Isaf, ku ka qenë prej djetarëve, dhe mund që është njohur për ilmë, dhe Mundhir e Thauri kanë morë të gjithë ilmë, tek Rabia ibn Khuthejn. Thot imam dhe hebiu, kane ju addu min uqala e rrijan, është logarit kë njeri nga njerëzit inteligent dë burrave. Dhe të shohi me lejnë e Zotit e Bare Kjovetara disa prej skenave të jetës të ti, se si kë njeri ka dëshmu inteligencë lartë dhe adhurim të lartë. Andaj thamë, e gjenit e gjdo imam i muslimanve. Qa ka ndohë dhe zë? Nuk kanë qenë veç të meqën, nuk kanë qenë veç dishën, po ju kanë tutë Allahu Gjeli Gjelali u shëmë. Sot njerës krenohen me menqurin, dhe në regull, por a mundë dhe i mu krenu me ibadet? Ebu Muslim el Khawlani, personi që a folën dje, ka qenë njeri cili, në aq inteligent ka qenë, së një anafru njërëzit me folën me talet. Mirë po, 300 reqat në ditë, në file dhe natë i ka pas. Dhe përshimu sot njërëzit, lasdrohën me menqurit e tëre, kujton, mos lasin ditët e sotit, e kupton këtë teori, dhe më veçajt kupton, tjertë nuk kuptojnë, po nëse e këthen një ibadet dhe zë, sa ka njërëz në file? Andaj, e po e vërejnë dhe një tani,
asnjë për biografive së tot imam Dhehebiu i ka falë pas kohë namaz. Kë mundet me egzistu kështu? Ka falë na file, ka dhonë sadaka, ka bo vepat moja, a më farzin kur që a përmeni? Njëri nuk mundet me të përmeni, që a mundet me lafdru dikush? Po, fëmija, po, i thu mirë, do më dhënë, me njoje që e ke bo detyren. A më thmallit, a i thuet, me njoje që e ke bo detyren? Kërkohet diçka më tepër prej atina. Thot e bunu ajnë e lësbahani. Kë njeri, gjithashtu si imam Dhehebiu, ka shënue historite muslimane. Thot kush është Ebu Jezid, Rabi ibn Khuzejm, thot, njëri nga 8 njerëzit më të njohur në Irak, më asketi i tabinëve. I kaluari Ebu Muslim el Khaulani, që shëtajtu në djetar, than kjo i pari tabinëve, se për disa dit o konë të zonë për nga mesa më gjallë. Për disa dit, kjo i pari. Dërsa për këtë tjetërin, i cili e kemi sot, Rabi ibn Khuzejm, kanë thonë kjo është ma asketi i tabinëve. Dëmën njëri më shumëti që ka lanë dorë për dunjas. Nuk i ka lanë, nuk i ka dashë dunja. Nuk i ka dashë dunja. Kanë thonë djetarët, thot e bunajmë, el Esfahani, el Wari'u, el Mutethebbitul Kani'u. Shikot dhe dhe, këto tituj nuk merën letë të djetarë. Me tiranit të tituj, të cilësi, o shumë duhet në mokan faqet e jetës tane të mbushta me vepra që me mujtë me morë një titull. Thot e bunë ajmë el-Esfahani, i devotshmi, i porulluri, i mjaftushmi, është mjaftu me riskun që e ka dhënë Allahu Gjeli Gjelani, el-Hafidh li sirrihi, a i cilë e ka rujtë sekretin e ti, që në da shumë, kër i ka bo vepra, i kam qefë. Kër i ka bo vepra, i kam qefë. Nuk i kanë zirë Facebook, nuk i kanë zirë Twitter, nuk i kanë zirë televizor, i kanë bajtë për Allahum Gjeli Gjelani. Dhe nasihati ma i madhi Rabi ibn Khuzejmi e kanë për në zansat e vetë, ru një veprat për Allahum të barek e vëtjale. Ru një qishim shef një gjunat, më shef një të mira. Kini pa dhe zë dikush me qitë gjunat në Facebook? Së qëtë. Nuk qëtë dëni të keqe. A kërë banë dhe të mirë, hu gjumë të nxere. Pa Allahu Gjeli Gjelalu hu, është ta i cilë e shë edhe atë dhe këtë. Andë shka në më njeri ju me, morë hu gjumë me nxere veprat e mira. Thot, e dhabitu li gjehrihi. Ka qenë, dhe mon, që e ka frenu vetë vetën në publiku në ti. No, kur ka punu në publik, nuk është mahnit me punën e ti e kështë mëra. El mu'terifu bi dhembihi. Ka folë shumë për gjunaat e vete. A dhe kër i ka thonë njerëzit, dil këshëlloj njerëzit, dil banu nasihat njerëzit, e kështë mëra. Dil se njësë përbojnë gjunaat. Dhe ta shohëmi se si ka më në gjukë të fjallë. Se si i ka trajtu e gjunaat e vete, kërshë gjunaat e tjera. El muftëkiru ila rabbihi, ka qenë shumë fukara para Allahu të bareke vëtë, dhe më thamë, e ka dashtë shumë zotin tonë të bareke vëtëjale. Thot e bunu ajme, një ditë prej ditëve, kanar dhe i kanë thamë, e la të thkuru nësë, au të dhekiru nësë, pëse nuk pikëshuar njërzë, pëse së pëdhel me mojtë dërzë, ju ka du njërzë, mos një këta, mos që shëbojnë na, që shëbojnë na. Shukë që ka përdi, vëzër, ka thamë, e ne anë nëpsi, ma në anë nëpsi berat, unë s'jam razi me vetën time. A dhe dhezër, për me mojtë nasihat, për me kaldu dituri, për me kaldu që ishduat, kjo argumenton në dozat voglë se ti po mendon se je razi me vetën, se ti t'ka pranu zotin unë të bare kjo vëtjale. Ka thanë, unë s'jam razi me vetën, unë kjam i knash me vetën, qysh mi dalë mi thanë dikuj tjetër. Ka thonë, fe e të farrahu min dhemmiha ila dhemmin nës. Ka thonë, qysh dalë në të qërtoj njërzit, ku jam të qërtu vetën. Mon, unë jam i angazhum të e qërtu vetën. Pas e ka thonë, shikoj njërzit, ma shumë i tutën Allahot për gjunahat e tjerve, ndërsa gjunahat e veta i logaritin cikurta. Kjo dhe nëse smani me piligjera dhe që dhe të vjen, kjo kulmi mendoj qka veqopi tjerve që e ka thonë. Shikoj. Inna an-nasa khafu Allah ta'ala fi dhunubi an-nas. A nuk ndodh neve kjo vezë sot? Shemoru subhanallahu shaka me najet çka janë të bëjnë njerëzit. E ti demak me porti kur gjas ndodh apo? Me ti lami pastër, o piti zgjen rrezik. Apo vezë më shumë duhet njeriu më tu, se Allah zbrit azab për gjunat, si cili për veti, se gjunat e tjera.
Andaj ti ishe njerëzit, ose e thonë me fjalë, ose e japin me isharet, se tjetë janë problemi. Andaj, Rabi ibn Khuthejm, qëfar thotë? Shikoj njerëzit, tutën pi Allahut, për gjunat e tjerëve. Dhe me, ko zotë më stadonosh ka janë të bo njerëzit. Ndërsa kur vem punat e gjunat e veta, thotë Allahu Ghafur Rahim. Allahu falë, i mëshirëshëm. Po qaj Allah shka i mëshirëshëm për ti, është edhe për tjetëri. A dhe ka thënë, unë jam i zanë me vetën, nuk jam i knasë me vetën, s'ka mundësi me dalë, mi bona si hadë njerëzve. Kjo dhe zërë është ligji, parimi, themeli, mëj larë në dësën jetën besimtari. Sa ka gjuna që Allahu Gjellewala i di për tije? A i kitë falta? Sa ka detyra që si kemi kryje? Qysh ka mundësi na me nejtë rahat? Qysh na je pët neve me e këshilu dikan? Qysh e marë guzimin ti me e këshilu dikan? A ti nuk jenë regull vetë? A da i bën kaj me lëzi e thonë, janë pajtu ketë musliman të parë, që du të me thanë pi Allahot, kështu, me thanë Allahot, o zot runa, që ta mendojnë vetën me pozita, a kena ra pisinit tanë. A da i rabim nuk këdhejmë ka qenë kërë, qka nësë unë kam ra pisinit Allahot, a njerëzë i tjullë e zdrosh. Kini kujdes, nuk keni kujdes të gjithë nga se me Allahot në gjithë, nuk ka loja dhe zë. Nuk ka e gara të barë kjo të ala, nuk mund është mi ba atina manovra, nuk mund është atimi ushtirë. Ju shtirë është njerëzve, ju shtirë është familjes, ju shtirë është publikut. O qka i thua atina? Ajë cilë e ka kryu natën dhe ditën. Ajë të cilë e s'ka tërë të ajë. Ajë ka kryu tërë. Për më mbulu njerëzve. A dhe kjo ka qenë Rabi ibn Khuthejm. Këtë shkollë dhe zërkue ka morë këtë fjallë, këtë kanë dhe. Në Kur'ani dhe hadithi për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Po dhe bunë ajmi, thonë të Rabia shpesh. E këthiru dhikrë lë moti e ledhi lem të dhuku kablehu mithle. Qiko, këtë e din vdekje, apo që kemi me vdekje. Dhe ka thonë për Rabia e Khuthejm, ka qenë njëri i cili e vazhdimisht e ka përkujtu vdekje. Dhe se ka thonë, atë ditë që ka së më kujtojtë vdekja, s'kam vullnet me bo adhurim. Dhe kujtimi i realitetit vdekjës dhe zërë, njëri ju e nëzitë shumë, veç kur ta kujtoje. Nuk duhet me bingë, veç me kujtu, njëri duhet me e bingë që këmë e vdekjë. E di si cëllim e natyrë, veç me kujtu, më su harro. Ka thonë një ditë për ditëve, edhe shpashe ka përsërit, ka thonë, shpeshtone për kujtimin e vdekjës, sepse ajo është një send. Qa kini me shiju, a kur s'kini shiju që ashtu dishka? Na kena hangur lojdoj ushqime, kena pi lojdoj pije, kemi shiju lojdoj knatsije, kemi shiju edhe lojdoj dhimta, ama nuk i njason në vdekjes asni dhimt. E nëse e kish pështu dikush pi dhimtave të vdekjes, kish pështu zotnia i njerëza e është Muhammed a.s. Ska pështu e. Andaj kur Alivanosej e qoj, Alivanosej e qoj, që i thonë dhe ajshës, vdekja ka në erane ajshë. Sufjan e Theuri, kaloj me neve, apo, qka thanë djetarët, s'ju ka tut kur vdekes. Ka himës shpatave, s'ju ka tut vdekes. Kur ashtrin për me vdek, ju ka thanë familjarve, eran ko ka. Bon, ti kur je atë në rini, kur s'ki, kur gja, ti letë thue, unë e vdes, unë e hinë zarmë. Ama ku t'vjene e momenti, ku t'ndodhe ndodhia, qka thanë Sufjani, ran ko ka. Ran ko ka, o zot falna. Andaj dhe zë, shiko, qfar njëzi, se si e kanë, perceptu këta zotin të bare kjo e tëra. Ka thonë kujton e vdekjen, se s'kini shiu diçka të lëshme. Nuk mund është kërkush dhe zë me ta përshlut. Doktori maj mandu njëm i thonë, qysh do këtë vdekja se dit? Nuk e dit. A dhe ka thonë disa transmitime. Për me lashet e Allahu të bare kjo e tëra që morin shpirtra, ata se të morin shpirtrat për shpirtrat dhe kësi, Allah mështë në bëhë për tëre, janë diçka pamje e të mërshme. Se që ka arë njësa transmitime, të një për pengamarve të adhanë, o Zot, ma ka do që i shdo këtë kime lejku, shka mërë shpirtra, të kësire. Ka thonë, s'ki nevoj me pasaj, ka thonë, duhet asho. Kërë e ka pa, thuë që Ibrahim a.s. Kërë i ka pa, ka thonë, mjafton dënim me pa. Hiq më së të prej, ka. Vesh me e pa. Dhe zë njëzit prej shikimeve ka trauma. Që të asho me ki kur ka pa zja, ta u, si që ka thamë. Ta u si kur i shifte të u pjek mishi, kante, dhe qante, dhe vajtonte. Dhe i doshim se po kam, tha, po më kujtohet gjenemi këtë përgjitë njërzit qështu. Këtë përgjitë njërzit qështu. A në dhe zërë, duhet dhe sintari, nga këto modele, qka? Mosë të harojë që ka me vdek. A me virus, a pa virus, kena me dek. Po është me rëndësi që shkina me dalë për Allahu Gjellë Gjellë.
me dhan llogari por çdo të vogël dhe çdo të madhe. Allahu na fal të gjitha. Thotë Ibn Aymi, e kanë pyet Ebi Wa'il. Ebi Wa'il është njëri prej vaznive të sahabeve, Ebi Selemes, i cilë nuk e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nëse ka linë herët dhe ka qenë i vogël, por se ka qenë nga musliman, tabiin. E kanë pyet këtë njeri, dhe kjo kanë ma afër sahabeve, ka anu nga sahabe, dhe sahabën, e kanë pyet, a ti e ma i madh? Arabia. Ha, kjo kanë ma i madh, Ebu Wa'il, u kanë ma i madh, me mosh. E shtash e kanë pyet këta, a ti e ma i madh Arabia? Që ka thamë? Ka thamë, unë jam ma i madh se ajë me vite, ama jaj ma i madh se une me men. Abasi, agjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë pyet, njëjtë, a ti e ma i madh a Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? A jam ma i madh me vjetë, agja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abasi. Kër e kanë pyet, a ti e ma i madh a Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Që ka thamë, shkëllë dhe kjo mënquri. Shkëllë njëzë, dy vjetë mi pasë për para, me ndonë që në havaka i. A nuk e di se si banë Allah u gjelë, ti mund është murit biologikisht, po du të murit me iman, po ti mund është më po trup, du të murit me iman, me men, me dhe qëmëri, me njërzilëk, kjo është ajo që ka shkon dhe Zoti, trupi. Në mujna me shku, me pa ndu njatë, trupat Allah u gjelë që i ka rritë Allah u të barë kjo tëre, balena ndryshme, balena ndryshme, i ka rritë Zoti janë të barë kjo tëre, me tonelata, me ish hajnë ata, s'kan peshte Zoti, të barë kjo tëre. Andaj, kërë kanë pitë Abasi, kush e më i madhë? Ka thanë, Muhamedi a.s. mësh më i madhë, unë këmë linë para ti. Ajo më i madhë, unë këmë linë para ti, dhe nuk matët me vite. Nuk matët me vite. Gjithashtu dhe zërë, ka orë nga Rabi ibn el-Khuthejn, një libër e ditëve, thotë, ishim, trasmetu si thotë, Ghassani ibn Mufaddil, el-Ghallabi. Ka qëmë ditë o gjallarë, se në kam rije, Rabia. Ka thonë kemë me hoqën, Rabi ibn el-Khuthejn, në Ahwas, qytet Mirak. Thotë dhe, duke hec, kaloj një gruje. Kaloj një gruje. Shikove zërë. Edhe atër ka posë gra, edhe atër ka posë fitne, atër ka posë joshje, atër ka posë gjërat normale që i kena posë, i kena dhe na. Po si i kanë menagju, kjo e pika e dalime. Qyshtam të plot për i djetarë që në kalunë. Ata i dishin të metat e veta, edhe i përmenç, unë qëta e kam të met, dhe e menagjoj, e drejtoj. Sot përshimu, sa për njëzë i din të metat e veta, shumë si din. Që ato shka i din, qka thot, po njeri ka në kësa lëk, edhe e le që ashtoj, e shlon vetën. Ja, ja, nëse e din në kësa lëk të anën, luftoje. Nëse e di që je nërvoz, rri vështë të mora des, shkoftof unë në stop, sikur mu auje, kërë nërvozoj njani, dhe ja tha hapin. Qka shkoj mërgusëm? Dhe kërë i thanë, mitë disë khutbës, pëse shkoj e më mërgusëm? Tha u nërgozova, mora gusëm. Se ka thanë sallallahu alaihi wasallam, shejtanit nëzhe, e uftofa me ujë. A dhe këtu i dinit metat e veta. Shiko, thot ishme me hoqën, dy veta, kaloj një gruje. Dhe na e provokoj. E provokoj. Kuptimin, dhe ishti me e provoku, rabia. Në atë kohë, vezën i rakt, ka posë fitë të të boja. Në Irak, ka pas fitët noja. Nga se në atë ko, është liru Persia. Iraku, Irani, kanë qenë pjesë Persijës, e cila ka qenë shteti madhë. Shteti madhë, dërisa në anënku e disa prej sahabëve, e disa bitabinëve të Hasan al-Basriju, kur kanë dalë për luftra, kanë dhanë provokimi madhë në Persianët. Se kanë qenë njërzit dhe të bukur, njërzit dhe se të kanë jetu me komoditet lartë, me zbukurimet moja. Dhe pam, kur hini Amir ibn Abdillah Temimi, qka gjithë në palatin e persianve? Edhe arka për jaltanit. Mos folmi mrena. Arka, apo zakonisht arka nuk për jaltanit. Ato edhe arka ti kanë pas të jaltanit. O para më ndësht farjet e kanë bërë. Ato edhe të provokoj. Pasa ju largun, ikëm, thë dhe filloj hoxha, rabi e nuk këthej me qarë. Dhe i thamë, pse po qarë? Kry, largun, ka thamë, inneha lem tët ma fi shejkajni illa raat shujuham mitlena. Ka thonë kjo masi ja ka mor mendja me na provoku neve, sigurisht dikan ka arrit me erdhue.
Masi, do më thonë, kjo masi provoj me neve, me dikan, apo, sikur kur editi, që mu, kur dikush provoj me të nxit, me të josh, me të rëdzue, dhe ti ndosht të mbrohesh, i bo, ki pse ka kajt? Ka kajt që dikush pas ka ranë fitne. Masi, bon, nuk jam unë i pari që kjo po më provokon. Masi mu po provokon. Sa njëz i ka rëdzu kjo? A e do të transmitusi, qante për ata që kanë ranë. Subhanallah i ladhi. Qante. Nuk tha, e pa ato e kanë lip, se ne kanë mojtë vetën, kanë ranë sprovë. Jo, dhe zërë. Ato ju drujshin gjenemit edhe për veti, edhe për të tjere. Jo, dhe shtu vezër, Rabi Ibnul Khaythem, Khuthejn, ka që njëri imam, i dhirë për ditëve, duke i këshilue, njerëzit para se të vinë të disa ngjarje edhe më interesante të Rabijës, ka thanë, nuk e pëlqej që Zotin ta lutmi me formën e, ha, nga ana duke përmenë anët e ti, o duke përmenë anët tona. Ka thonë kështu, mostuni, Rabbi qadajte ala nefsike, Ar-Rahme, qadajte ala nefsike, këdha, jes tëpti u e mara ejtu ahadën jakul, qad e dejtu ledhi aleje, fe eddi ma alejk. Ka thonë, ku ta lutë një Zotin, unë e për veti, ka thonë, s'kam qef me thonë, o Zot, ti i më shirëshëm, ti a kishkuj dhejtës rahmetin, duke e pase nga dalë po vepronë Zotin. Dëmon, sigur Allah të pithojna, eja, dëmon, ma shpejt jep ma atë lutin që ka unë e përkoj. Ka thonë dhe, kërkan se ku më dëgju duke thonë, o Zot, i kryta unë e detyrat, ma plëcoat që ata konë tyje. Kini po njës dhe zërë, askush nuk thotë, si ku më kryt detyrat. Askush nuk thotë, a i ku plëcu farzët mirë. Askush nuk thotë, a i ku më lanë këtë haramët, po qka thotë, Zoti s'mu përgjigj, Zoti s'ma dha, Zoti s'po mundot ati një ahe e fajnë. Andë që ka tha, hedhë në e fajnë vetës. Allah i ka caktu farze. A i ke kry farze? A i ke kry farze? Andë dhe zër, neve edhe raportin me Zotin të bare, kjo e tala mësën për këtëre njerëzve. Qish duhet me lutë Allah unë gjeni gjelalu? Dhe ki po këtë disa njerëz, për shemë, kur zhjitën gjunahe, i lajnë namazin, Allah në rrujtë. Dhe kur ti u fol, thot pse për ngushton rahmetin Allah? A thënë që shdo? Pse për ngushton rahmetin Allah? E pse ti spikrin dhe tyra? Pse ti spikrin dhe tyra, për po dhu pse për ngushton rahmetin Allah u gjela? Allah e ka rahmetin e madhë. Ama për i kërku falje, e s'falë. Që i shdojnë me t'falë, për i kërku falje? Allah u ka vënu ligje. Allah e ka thënë, kur ta lutë me Allah, këshirë një punë të juve, e këni sos punë të juve, e musu mërë një kur e sos punë në Allah u gjeli gjelani. Që i shta amën Khattabi, unë nuk mërzit na kur përgjigjet Zotit. Unë mërzit na kur lutën. Kur lutësh, mosu mërë ti kur përgjigjet Zotit. Aje din me ilmin e ti gjeli gjelalu, ama ti mërzitu kur i ke qurë durët për Allah u gjelora, me sinceritet dhe me sërzitet dhe e ke lutë Allahum, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu dhe zër, ka arën nga Rabi ibn Khuthejm, se këta e ka transmitu Ahmejshi, a i për të sinë folën dje, dhe e ka transmitu Sufjani, a i për të sinë folën par dje, e ka transmitu nga Rabi ibn Khuthejm, se lexon të Kur'an shumë. Dhe kur vinte dhe njëri, ata dhe zërë nuk i kam pas tesha si tona, në këtë formë, po janë vesh me gjuve, dhe arat për nga natyra ato vendi janë zeta, dhe veshët edhe për nga tradita i kanë tjera. Gjithmonë kër e ka ba dikush, e fund të mushafin në gjepë, mushifët. Nëse të në kohën e zënë të mushafin, Kur'anin Allahu të barë kjo e tërë. Por kur vinte dikush me e pa, e pëshefte. Pse? Që mus të ashof e vepër. Dhe sa ne ju sot qka bërë, që të falë, që të lexu Kur'an, që të agjeru. Më kone dhe agjerimi të qysh me pas nëzirë Facebook, në këti a kam mundësi më nëzirë. Në dhe zërë, të të mu, vëdisu njeri ju, ku i ti nëzirë vejbët e tua? Ku i ti ja ka nëzua? Ato të përbohë kabullë të Allah, nëse zbohën kabullë të Allah, këtë, do shëta në, po do këtë se, po e përsërisim ta, po për dit, po e kemi njëtin problem. A dhe dërse e gjithëton problemi, të të me ka nëzua edhe mjekimin. Dhe zërë, ti rujmë vejbët e tona. Ti rujmë vejbët e tona. Si ruën? Vejbët publike së mund është mirujt. Ndrejk i këndi, së mund është me mshej, dushme dalë gjami. Mirë po vejbët tjera, maksimumin duhet me dalë, s'ka shmërish duhet më lorë, mësë me pa kërkush. Edhe dhim ka kërkije. Ka pa e dhezër prej djetarë, nga thamë, musliman dhezër, për tri gjerata po flasim, s'kemi mundësina për 30 ditë. Ka pa e s'pejtyre, 20 vjetë, 20 vjetë,
Thot që 20 vjet më ka hub shikimi kërkuj që këmë ka dhua, zgruja, se vlatë, së kërkujna. Neve dhamë me në dhimë të marrë në shkujqia. 20 vjet shikimi ka hub, si ka dhu kërkujna. Unë, e ka kapë një sikleti madhë, vërbëria, nuk i ka dhu kërkujna. Ka pas dhimë të i ka mbaj, i ka dëruar. Që të da shofëmi edhe një pjesë nga jetë e Rabijës. Rabija ibn Khuthejn, të ndëruar dhe sër, është njëri i madhë, nuk pjafëson një ligjerat me përmenja, dhe thamë pjesa e parë ligjerat dhe tjetë skejnë nga jetë e ti, pasaj ndalime me disa prej mësive të sëtë i kalon nga jetë e ti. Në një pjesë të jetës e ti është godit me një smundje, e cila quhet në gjurën e arabëve el felic. Felic do më thamë paralizë e gjysmës e trupit. Është paralizu gjysma e trupit e ti. Dhe gjithmonë në levizit e ti është ndihmu me familjar. Ase gjysma e pjesës të gjymtyrëve të tina nuk i kanë punua. Thot Hilal ibn Isaf, thot i thash shoku tem Mundhir e Theurit. To ka që dy të la. I thash, a do me pani njëri tamam që shedo Allahu të pare kjo e tjane? A do me pani njëri që ditë që? Ka thonë nga, ka thonë shkojnë të Rabi ibn Khuthejn. Ka thonë shkojnë. Ka thonë, kur kanë shku atje, ka thonë veç kujdes se këta njerës janë ndishëm, janë shumë ndishëm. Atër ka thonë me s'foli hiq, shka të foli aje? Jo ka thonë, pa tjetër kemi me foli, se me nejtë 20 vjetë aje e s'foli. Qëka vëzë? Nëon, Hilal ibn Isaf, thotë hajtë shkëm të hoxha. Ama kujdes a i ndishëm. Atër thotë s'foli, ka thonë jo, nëse ti s'foli, a i s'foli kur? 20 vjetë dhe zërë, thotë imam dhe e bjo. Ebu në ajmë në Svahani, i më këthiri 20 vjetë nuk ka dëgju për ti pos ajet dhe hadith. Apo i ka thonë bashkëshortës afroma se ta diçka do mos doshme që e ka pas. Këto vezë nuk janë prava për më mbush. Do janë ligjërime dësjet i ka rujt njerëzit mat përpik një soris që egzistoj. A ka mat përpik se imamat të muslimanve të cilët për një rejnë dikujna erdojnë transmitimin, po të si a morë në fjallët, anë këtë janë realitetet, ka jetu në shkollën e Abdullah ibn Mes'udit, radiallahu anhu, adhe ka thonë, jo, dhëtë me folë, atëherë, ka thonë, ta pysin, kur kanë shkue, i ka thonë, si u gdhive, o hoqë, unë si u zgjove mëngjes, ka thonë, asbahna, asbaha dha ifen, mudhniben, je ku ju rispa, ka thonë u qumë mëngjes, gjunaqar të dopt, të e hangë risku. Gjunaqar, dopt, të e hangë risku në Allahu, të e barë kjo e tëra, dhe të e prit e gjeli. Të e prit e gjeli. Atëri ka thonë, oho, që këtë smundin që ka e ki, paralizën gjysë për trupit. Një rakë ka mjek, në mënë, specialista, për këtë smuje. Ka thonë, a nuk ta bim një mjek? Ske provu mjek hiq? Ka thonë, une e di që ilaq është haktë, se ka thonë sallallahu aleyhi sallem, i badë Allah, të davohu, o ropë të Allahut, mërë në ilaqën, mjekohën, se ilaqën dhe zërë nuk vjëndesh me kaderin Allahut të barë kjo tërë. Ilaqën nuk vjëndesh, shekhe lusa më të imie, dhe të puna ilaqën, është si kur puna ushimin. Unë është me thonë, Allah i mushtjejnë, Allah i nuk të ushtjejnë që shpomenon ti, të shpomenon ti, e me pi ujim, e me morë se vepe. Ma dhe dush me angë me dozë, së shmur në shme angë pa dozë, ma në ilaqë është e një. Kur të vjene së muja duhet me u mjekua jo. Ka thonë në vëllaj e di që ilaqë jo hatë. Pse ka thonë këta? Se s'ka pranu ilaqë. Ma dhe Shekhu Lisa Mëtejmi, i bën Kajim e Gjozije, ma dhe katër imamat, ka thonë ilaqë nuk ka vajib. Kjo mesele juridike na nuk dhe të vasin, por juridik, po këtu e kemi, ka thonë nuk du ilaqë, ama ilaqë jo hatë. Unë pëse se marë, zdo me thonë se dhe të tjerët, zdo të me morë ilaqët. Këtu i ka modin sa vepra vlezër, që janë konë, dhe mund, halal për ta, po s'ka ndash mi morë ata. A dhe ka thonë, unë e pranoj ilaqin hakë, o zdu ilaqët. Ka thonë, pëse nuk do ilaqët? Ka thonë, unë këmë lezu në Kur'an. Popullin e Adit, popullin e Themudit, dhe popull të tjerë, të Nuhit, wa kururën bejnë dhalike këthira. Allahu Gjellu a thot, dhe mes Nuhit, e deri të Arab,
shumë popu i kanë kalu, shumë popu i kanë kalu. Ka thanë, dhe i kumë kyrë, sa shumë e kanë dash dunja. Në popullin nuk, dhe zë. 950 vite i ka thirë nuk, alejhi salatu wassalam, dhe s'ka arrit më bindë, se du të më këthi ka Zotit të barë kjo e tala. Populli Themudit, populli Adit, populli Faraonit, e kështu më ratë prej popullet shumë. Ka thanë, i kumë meditu, të kinë Kur'an dhe zëdikia. Gjdo faqët Kur'anit e gjenë, Themudi, Adi, Nuhi, Hudi, Salihu, Shuaibi, këto janë pejgamber dhe popujt e tyre që ka përmendur Allahu xhelalu. Ka thonë kum shiku se njerëz më shumë që ai në dynjë kanë këta. Ka thonë dhe kanë pas doktor. Ka pas ato doktor? Ka pas doktor. Në kohën e Isaut alayhis salatu wassalam, mjekësia u kon në kulm, më thonë. Në kulm u kon mjekësia. Andaj Allahu xhelalu ka thënë Isaut alayhis salatu wassalam edhe me disa mjekësi, edhe me disa prej mjekësive. Ka thonë dhe i kumë pa se kanë qenë shumë dzelë që mushëru. Ka thonë dhe ku ju ka ardë dakiku, edhe doktorin e ka ka, edhe pacienti. El Mudawi u El Mudawi. Ha, ku ju ka ardë. E ka pas përshëllim se ku ka ardë kaderi e gjeli Allahu të bareke. Ka thonë dhe unë e këdu me meneci këta. Pas e ka thonë. Ka thonë e qka thoni për një ilas qëtër që s'pe përdorin? As mujën e keni. Ju po më folni për këtë paralizë. Po i kemi na edhe do smuje tjera. Kur s'provojmë mi shëru ato? Ka thënë cilën smuje hoqë? Ka thënë e dhënu gjunat. Këni pa dhe zënjeri një smuje si të vjere. Vallaj, me njerët sa këtë në tërmini. Me njerët sa këtë në tërmini. Sa logari ka me dhënë para Zotit Gjellit Gjellaraj. Por që do të ditë qka ka jetu, duhet me dhënë logari. Se do të ndodhe? Do të me dhënë logari, dhe nga mberi jonë sallallahu aleyhi sallam, qka banë të vëzër? 100 herë në ditë i thënë të Allahu, o Allah, më falë. O Allah, pëndohëm të ti. E qa ka po për nga mberi jonë sallallahu aleyhi sallam, që me thënë, o Allah, më falë? 100 herë në ditë, o Allah, më falë. O Allah, kërkoj falë. A dhe ka thënë, qka të unë i për do së muje tjera, mi a gjithi lasin? Ka thënë gjunaar, i thëtë mundhiri, u e me të dëva, ku e i lasin kësaj? Ka thonë, ilasin e kini me veti, qështë i kini gjunat me veti? Ka thonë, qëllë është ilasin? Ka thonë, el istighfar, kërkimi faljes, istighfari. Dhe zëtë, në Kur'an, në Kur'an, gjëja ma e madhe, që ka arë pas imanit në Allah, ma në menta, gjëja ma e madhe që ka arë pas imanit në Allah, në gjuhën e pengamberve, masi që pengamberi ka thonë, oj njërë, besonë Allahum, bindu një Zotit. Punë e dy që ka thonë, istëgfiru rabbekum. Kërkoni falje për Zotit juve. Andaj dhe zë duhet me shpeshtu istikfarit. Ki mu e shtë mu e istikfarit. Kër e ka pyt Aisha radiallahu anha, për nga merin sallat sallem, i ka thonë, ja Rasulullah, mësoma një dua këtë Ramazan, special. Bjema një dua, special. Qa thamë di qka special? Qa i thamë? Se njëri kër i thu di qka special, ku me ditë kujtonë që vesh me eshtu me njërë ndonë. Tha thuaj, oja ishe, shpeshtoj, Allahumme inneke afuun të hibbu l'afua, fa afu anna. Kitë kjo dua, vezër, rrumblaksot, istighfar. Tha thuaj, oja ishe, thuj kështu, o Allah, ti e afu, qëka është afu? Fales, shlyjes, i gjunarëve. Ti do mi falë njerëzit, ti do mi falë njerëzit, falëm muë. Ki muë, vezër, muë i Kur'an dhe istighfarit. A dhe ka thonë sallallahu aleyhi sallam, a dhe se ka zinë imam Ibn Hibbani, thot hipi për nga mire dhe sallat e sallam në mimber, në gjuma, dhe tha amin, amin, amin. Thonë sahabët, ja Rasulullah, 3 herë amin, qëka të më thonë, kjo, ki mërmen hadithin? Tha erë Gjibrili dhe më tha, o Muhammed, kush i gjenë prinderit pleq, edhe nuk e fiton gjennetin, Allahu ja qofë hunën zhak në gjennet. Thuj amin, thash amin, o Muhammed, kush e nin emnin tanë, Muhammed, dhe nuk thot sallallahu aleyhi sallem, i shkof hun e gjatë, thuj amin, thash amin, edhe tjetëri, e kjo tjetëri, tani na jemi, tha, o Muhammed, kush e mrin Ramazanit, edhe nuk ka rrin muli rupi zarmit, me të bejsin zarmit, e ti shkof hun e gjatë, thuj amin, tha amin, e amini për e mësam nuk është si zdo amin, na përdit dojnë amin, adoj kabul amin, po kjo amini, edhe tjerë dhe në amin. Muhammed e samë ka dhëtë amin. Përgjigjë o zëtë. Andaj nëse na nuk bojmë istikfar, nëse na nuk i din gjunat e tonë asot, në këtë mujë, mi thënë, o Allah falem,
padrejtësi që ke bo, a i disa padrejtësi kena mundësi mi pasboja, e kështu më ratë. A dhe ka thanë, i lasin i kini me veti. Sa letën e thanë, o, zotë falim. A na, që më na falim e këtë regullësht? A një behajtë pëthojna, e stakfirullah. No, subhanallah, kemi mërimi në gjendje, nuk dina që me boj stikfar. Vallaj, kjo mërimi, i mërimi është, që me boj stikfar. Hajde, disa nërë, që kam bërë? Vallaj, unë jam taku vetë me njëri, personalisht. Që më ka dhonë, e që të luta, që ka me më fa? Kërgu që këmë bërë, damë? Farë gjëna, kjo me zë kulmi kriminaliteti. Ska ma kriminal që ki. I cili e ha bukën Allah, e pip ujnë Allah, e i shion të mirat Allah, e nuk i krim farëzët Allah, edhe më fundë thotë, kërgu i damë si këmë bërë. O ti më nësë fëmë qarë në dënja që eksiston. Se ti, a ki patin dikun në duqan me thamë, une, ti me shku me mlirë malë, edhe kur dvene ti me pagujt, me thamë, e shka bëna une? Që me shka bëna? Unë si më qova kërkujna. Unë si zbona damë. U ti morë malë, o ti, dhe shme pagujt. E parano jetën tane, sytë e tu, veshtë e tu, kam të tua, këtë të mirat, a du të mi pagujt ta, jo? A dhe Allahu Gjeli Gjelalu dhe zërë, nuk ka mundësi kur kusht Allah me pësu me punë të dina. Po se ka plan, rahmeti Allahu Gjeli Gjelalu, pasaj ka thamë. I ka thamë, rabim, u këthejmë, e sëra, e me sëra, tutë një Allahot këtë një vetë. Në publik, vëzër, këtë njërës marohën, pak më të mirë, këtë në marohën, shtyrën, apo? Jo nësi që një vejsh në kështu, me pijama s'kemi dalë, apo? Andaj ka thamë, e sëra, këtë një vetë, ka thamë sallallahu aleyhi sallam, nëse njëri o vetë, kërkush se shë, dhe i lotojnë sytë për Allah, Allah nuk i djekë atë sytë, me gjenë. Andaj është shumë rëndësi, kur t'i është vetë më koni devatëshë, kur t'i është në katër mure, se që kërkush, mos me shkejnë gjuna. Në publik, kërkush nuk shkejnë gjuna. Kër t'ba gjuna në publik, vëzër, vjen kiameti. Ama tinza, shetas, kur vjetë veshti edhe Allah, kur i veshti e ase vladijot, që ban, e dinve të më Allahu, të bare kjo e tëra, ase ju ka thamë, rrujuni, asaj që ka njës një kushofi, e për Allahum s'ka sekrete. Për Allah nuk ka sekrete. Të Allah u Gjellera nuk ka tërë. Në kur të është tërë, për neve, për Allah u Gjellera nuk është tërë. Pasaj ka thamë, më sëthoje njani për juve, o Allah u pëndova. Ka thamë se mundet mi dalë rrejnë. Shiko? Na që ishtoja dhe zërë, o Zotë po pëndona të ti. Ka thamë, më sëthoje që ishtoj, se kjo mundet mi dalë rrejnë. Ka thonë a i thotë, o Zotë u pëndova, e nuk pëndovët. E vazhdo në gjunaj. Ka thonë, o, qka me thamë? Këto ka mëndu që kjo është tash, që shpja bo? Ka thonë, le thoje, o Allah, mundë sëmë më pëndua. Ka thonë, kjo është lutje. Ka dalim. O Allah, mundë sëmë më pëndu. Ta një ti si të rrejnë, i tu ka dhuraj. O Zotë mundë sëmë më pëndu. A kur thu, o Zotë u pëndovët e ti, ka mundë si ti e thu fjallën dhe vazhdo në gabimin. Ti se pëndu, e ke thonë vjallon, se pëndua. Sa për i neve në ndodhë kjo? O Zotë u pëndova, o Zotë e lash, në jesit trap. O Zotë s'ka me bo më këta, në jesit trap. Andaj ka thonë, më stuni që shto, po thuni, o Zotë mundë, sotë më më pëndua. Andaj Allah u gjenë i zile, kërë ka përmejnë pëndimin, kërë anë që ka thonë, le ka tebë Allahu. Allahu ja ka mundcu mu pëndua të dhe. Allahu ja ka mundcu mu pëndu. Ademi a.s.m. kërë ka po gjuna, që thëtë Allahu gjenë lëvala? Allahu ja mundsoj mu pendue. Se ka dallim me thonë u pendova dhe ka dallim mu pendu, mu kthi Zotit te bareke u etar. Ky ka qenë dhe Zot Khuthejm ibn Rabi. Gjarë dhe ti janë të shumë dhe Zot, thash faqe të mëve të ulemave që kanë folë, por për jetën e ti s'kemi mundësimi përmen të gjitha. Një dhe për ditve, ka arë djali vet, thutë dhe qikave, ka qenë njëri cili nuk e ka pas, dhe mon, thamë, djetarë do e kanë merak, dhe mon, ushqimin, mbëlsin, me hangër, në halal, e disa britere kanë refuzu. Ki ka si britere? Ska do shumë komoditet, ska do shumë luks. Njëri për ditë i abet jali vetë, ka thamë, nana e ka gatu një mbëlsir, dhe ka dëshirë të hajsh. Ka thamë, tamam, kutit gati bjerë. Ka do jashtë, e ka këshumë të një fukarab, kutit gati bjerë. Dhe ka kalu një qmendë, ma tuf shkaj themi neve. Dhe e ka morë këtë mbëlsirën dhe e ka dhënë atina. A e ka si një qmendu, dhe e ka morë me një herë ka hangë. Dhe djali vetë ka thamë, o babë, nana pa qëfti me hangë, jam e adhën për karajës.
Ka thonë plus ky i çmendur, kja se ti çka ka hangë. Nono ka munu, kja se ti çka ka hangë. Sikur për shembull dikujt mja dhon diçka të mirë, po se ti. Se ti çka, bon, sa është kjo cilësore me nivel. Ka thonë velakin Allah e di. Ti nëse thu se ki i çmendur se ti çka ka hangë. Allah e di, unë është e i këmba. Qiko dhe zë? Njërëza, gjithë mund ka anë e vetë e këshirë. Këtë mos e kisë e di. Po Allah e di. A dhe ka thënë, ki nuk e di. Po Allah e di që e i këmba në në me hangë. A dhe ki ka qenë dhe Rabi ibn el-Khuthejn. Një ditë për ditëve e kanë taku duke qajtë. Ka thënë, pëse qanë? Ka thënë, pëse qanë? Ka thënë, e kam përmej njërëzit. Në mon, ente o ente, ti e kështu, e ti e kështu. E ke taku sahabe. E kërë e kam përmenë sahabë, ka qojtë ala ma shumë. Ma ti ki taku sahabë, që ku këtë ndër, ti rrë me hoxëm, ti ki taku hoxëm, ti i ngatë me hoxëm, edhe ki dëmën në gjenet ka me hinë, hasha ve kella, si me posë gjenetin hoxëm, a i hoxëm së një për veti, ka me shtiti kanë tjetëra. Kërë e kam përmenë sahabë, ka thënë, sahabët, sahabët, ka thënë, vallahi na, karshi sahabë jena këtë hajduta. Ka thënë, na, sahabë për mente, a di kush janë sahabët dhe. Karsi sahabë ka thonë e na kullu në lusus. Ketë ajdu të jena për sahabë. Në njësë e janë nësue, unë me Ebu Bekri njëmë. Po t'ja edhime kush e Ebu Bekri. T'ja bashkë me nënë se më paspanë Ebu Bekri, që ati nga të kishë në antia. Ti me Omer, ki po disa njërës, me nësë që janë më temperament, unë me Omer në gjërë. Me cilin Omer, me? Me cilin Omer? Omer që ka thonë Allahu të bare kjo e tjala, se mësë me paspanë, Muhammed e sami fundit, aje kishë zavënzu? Kja, që ta do me zavënzua? A dhe zëtë, bomi pak ma drejt me vetë vetën, pëse i kimi dëgju do e ma të mlojt, zë me donë se na, a dhe shiko, rabi, ky janë zanë si për Mesudit. Ka thonë, ti me përmenë sahabët? Ka thonë, a kitë hajduta jena krasave. Hajduta, përmenon, me thonë dikush, o hajdut. Ka thonë, nejna hajduta krasë atyre, mësi përmenë sahabë, në ata njerëzi të mlojt. Një dhe për dhe zëtë, Rabi ibn Khuthejn, jabin lajmin, se e kanë vra Husejn ibn Ali, djallin e Ali u Rajivar. Edhe dini, gjari është njërë, ka ndodhë një bela, në Kerbela në atin Irak, dhe ka ndodhë, dhe më një përlejshë mësë muslimane, edhe disa prej munafikave, edhe disa kriminelve, dhe si pasoj, ka ndruje disa prej besimtarve, mesin e tëre, edhe Husejn ibn Ali. Kush është Husejn ibn Ali? Folën për djallin e këtina, apo? Ali ibn Husejn, një rima, baba i ti, ka thonë sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan wa al-Husayn sayyida shabab ahli al-jannah. Hasani dhe Husaini janë zotnit e trive në xhennet. Allahu na bof me ta. Andaj kanë bru lajmi ka thon i kanë vrar. Ka thon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tallahu tiena, te Allahu kena mukthi. Pastaj ka lexuar fjalën Allahu te bareke ve teala, Qulillahumma fatir as-samawati wal ard, alim al-ghayb wa ash-shahada. Ka lexuar fjalën Allahu jalla jalaluhu na Kur'an ka thënë, o Allah, thëllë Allahu të barë kjo tëra, thuaj, o Allah, krijuës i qejve dhe i tokës, njohës i gajbit dhe të dukshmës, enë të tahku mu bejna i badike, fima kanu fihi e khtelifun, sura e zumër, thëllë Allahu gjeli gjelaluhu, o Allah, thuaj, ti gjikon mes robëve tu, ku ato kanë pasë konflikt me zvejti. Personi që ka prullamit i ka thënë, e cilja mendimi jëtë tashë, e ka ra Husejni, shokin e pengamberi së sellem, njipin e pengamberi dhe i sëllat e sam, djallin e Aliju. Ka thonë, ma e kul, qatë thamë? Thonë, kam vra njërin më të mirë. E qka thamë? E qka, e ki bërë, kur thonë ma e kul, qka e ka përselit? Qka bërë më dobi fjallë, kam vra njërin. Ka thonë, ma e kul, e kulu ilë Allahi i abuhum, vë alë Allahi i sallam. Ka thonë, s'kam qka me thonë posë, të Allahu kanë më këthi këta, e në hisab kanë më morë dhe ata që e kanë vla. Shtëm. Në ki bërë dikush të bjeni musibet, të bjeni lejmë tram, të bjeni, e thotë, qafuër. Qka ki me thonë? Ti bërë, me ndonë, qa ki me thonë, dhe zonë? Po ja dhe këtë krizën që ka përjetojnë anë. Apo teoria, konspiracione, kurthe, komplote. Qa për dhu, hoqë? Qa me thonë? Qa hajde përthojnë a kejtë? Po qa me thonë, dhe zonë? Mo mësë më kur të shpova policora, apo është jasgana jo? Po jo, dhe zë. A dhe mësë bomi burra, po kom burra. Du të më kom burë për një me. Dhe nëse do t'i mi thonë një shka zulumqarit, zulumqari ka adres, ja drejtona adresës. Ibrahimi a.s. kur ka dalë, kur anë Allah e ka përmenë Ibrahimi si burrin e malë, mirë po a i ka folë me në mrudin,
A di ku shakon në mrodi, vëzër. Gishën e ka lëviz, njeri ka vran. Gishën e ka lëviz. E jo ti doptive me ju ka zu se kjo a kurth e kjo a në Facebook. Së të ma kërkush, vëzër. Nuk ma kërkush mu ka zu njerëze. Pa duhet njeri ju më kon. Ose e thot, ose nuk e thot. Ose e thot diçka, ose nuk e thot. E jo herë thot, herë fshin. Herë thot, prapë fshin. Nuk shumë kështu. Dhe ka thonë, qka të thonë? Qka të thonë? Dhe kanë vra njërin e mirë. Ka thonë, ky këthejë të Allahu, po edhe ata vrasës i këthejën të Allahu u gjelë gjelë alu. Këta Allahu e merë logari, ama dhe ata kam i morë në logari. Pastaj, thot, transmitu si Hilari, i Nuhisat, thot, erdhë vakti i drejkës, dhe në tha, a ka mundësi me mbajtë me mqu në gjami? A ka mundësi me mbajtë me mqu e në gjami? Ata i thanë, o hoqë, po ti ki arsye, rabia. Ka thonë, ti i paralizum. Ka thonë, së mbaj sabër, kërë thoje muezini, hajja alë salah, hajja alë felah. A ne mamë një qëmë një gjami. O dhe zë gjysa tu, këtë si ka përnu më heqë. Sot njërzit janë, shno është dalë një gjami. Normal, po flasin gjendë normale, ta është më stojë dikush, po qëra, po thamë, po ma orë gjami, po ju së përna lini. Po ju lajnë anë, po që të rëkuna me sejtë, po flasin gjendë normale. Sa njeri u dhe zërë zëtë në gjami? Sa njeri u në sama nuk dhe? Hrezë dhe të me pasë kujdes. I paralizu mu kam, ka thonë, vallaj, së ndoroj me një hajarën fela, me një të shpija. Edhe e kanë morë e kanë quë në gjami. Gjitha është të dhe zërë, prej fjallëve dhe në gjallëve të setë kanarën nga Rabia ibn el Huthejm, ka thonë, mos folni dhe mos e levizni gjuhën, posë në këto pika që ka do t'ja përmendi. Ka thënë fi tahlilillah, në madhrimin Allah, duke thënë la ilaha illallah, wa tahmidillah, edhe alhamdulillah. Mos folni, mos e lëvizni gjuhën e juve, dhe disa i kanë thënë Rabia ibn Huthejmit, shokët e tu kanë lexu poezi, ti pse lexon poezi? Arab dhe zër, arab. Sendi, matë ambël, sikur këto shka e dojnë muzikën, instrumentin, valzimin, i një rangë, pumbur. Ki pasa e dojnë dhe zërë, me ta flenë, me ta qohë. Me ta qohë, dhe është normale. është normale se është një provokim shumë i madhë, zënë Allahu Gjelluala, ja ka përmeni i blisit ti me muzikimi mashtrua ta. Arab, sikur që njështë e dojnë muzikën, ata e ka ndosh poezijë. Ata e ka ndosh poezijë. Ata e kure ka në kuzu për nga mberin tonë sara sellem, se kjo pi, mashtron njërë, që i ka thamë, ka thamë kjo poet, po ti me full mirë. E ka ndosh poezijë në shumë, dhe zërë. A dhe këtë i ka ndonë rabijes, tja, di poezi, ka thonë di. E pëse s'kënon poezi? Ka thonë, a e dini se gjdo sen shka leviz gjuha, shkruhet. E gjdo e shkruar, lezohet kja me. Ka thonë, zdu mu lezu në i poezi që kam thonë. Po, vanona të morë logari për poezi. A dhe ka thonë, mos e leviz një gjuhën, po, zduke thonë, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, subhanallah, wa sualika min al-khayr. Dhe ta lutesh Allahun me dhënë khayr. Ku ta leviz gjuhën, e nëse, on, këto pike që e ka përmejnë dhe zërë, Rabia, a mundi nga sot një zbatu? Osh një loj absurditeti, por të mundohemi. Osh një loj absurditeti, por se të mundohemi. Ka thonë, e lutë Allahun për kajrë, e lutë Allahun me trupi shërët, urdhëron në të mirë, ndalon nga e keqja, dhe e lexon Kur'anin. Jashtë të kësajna, ka thonë, tut në mësë është kundërtyje. Jashtë të dhikrit, urdhimit mirë, ndalimin keqe, leximin Kur'anit, mëse lëviz hiç gjuhën. Von veç kur ki patjetër më thon çto. Po ndyshë mëse lëviz gjuhën. E njerëz vetë sot po shkallë lëvizin gjuhën. Po shkallë lëvizin. Madje special mbledhën thotë hajde mbledhni. Moja mohabet. Ta kaloj në natë. Kjo se këta njerëz vetë kanë marrë këtë jetë shumë serioze. E kanë ditë se një ditë dalin para Allahut xhelle xhelaluhu, dhe zot më dha llogari për çdo të vogël, çdo të madhe. Vallahi sot më ndalin një rrugës pa llogari. Gjikatat fabrikumet njerëzve kur të morë logarit të lodhin, të lodhin. O paramenon me të morë ti në logarit për 60 vjet. Ku je kom, ka ke dar, ka ke hini, me ka një taku, pse e thave, pse si thave, pse e këshyre, pse se këshyre, qka hangre, qka pite, ka e more, ka e fitove. Një dit, të lodhin, dy dit, tre dit. Nësë do të dikush, vakë sa duzë dhe ratje, pa thonë. 50.000 vjet nuk njës logaria. 50.000 vjet nuk njës logaria. Dhe kjo Ramazani cili, sikur që e frenu nga bukën, dhëtë me frenu edhe gjuhën. Dhëtë me frenu edhe gjuhën. Kënë ka që nga zërë, Rabia ibn el-Huthejm. E një dhe për dhe zërë, kanë kaluë me
thuhet se ka qenë me Abdullah ibn Mesudin, ka kalu pranë një zjarrit, janë qenë duke punu me hekër. Dhe hekri kur nxehet, apo ajo, domthonë paramendon hekrin duhet me nxej shumë për mu skuqaj. Dhe kur e ka pa të skuqur, ka fillu me qaj. Ka thonë, i ka thonë, pse qaj? Ka thonë, mu kujtu fjallë Allahu të bare kjo e tjala, u e gjini e jo me idhin bi gjehenne. A dit e sielin gjehenemi. Dhe ju ka, mu ka kujtu fjallë Allahu të bare kjo e tjala, në surën El Furqan, idha ra ethum, min mekani, ba'idin, semi ulaha te gajudan, wa zafira. Wa idha ulku minha mekanën dhajjikan mukarranina, da'au hunalike thubura. Dhe që kjo s'ken, ma kujtoj një ajet të Allahu Gjellë Gjellalu në surën Furqan, cila është ajo ditën kër e bin gjenemi, surë Fecër. Dhe sa në surë Furqan, dhe Allahu Gjellë Gjellalu, kur ta shoj njërës pi largë gjenemin, janin zanin e nervozës, o nervozu gjenemin. Të gëjju dhënë në zëfira. Do me plasë gjenemi pi, më në priasoj, flakës madhe që të cina ka kryu Allahu të bareke, o tjara, e kur të hidhën ati, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu hu, në një vend shumë të ngusht, muat në vend, kanë me thanë, o, zotë, shka të rëma këtë. Kjo vend i radhë, zë Allah në rubi gjenemi, i zjarë, i dënimi varë. Që ka thanë, këtë thanë, qiko këtë hekërën, që shpo djekën. Një ditë për ditë e mujë më kanë, unë qaj. Unë e mujë më kanë qaj, më djekë. A ditë dhe se kanë me lutë Allah u njërëzit, o zotë, shkatërëm ke, hishë më stjepë. Por jo, Allah u gjitha thotë, ju të keni aty, por gjithë mërë. Allah u në rujnë nga ndëshkimi zotit të bareke. Vëtala, dhe zërë kërë ka qenë shkurtimisht, Rabia ibn Khuthej, ka ndru jetë, dikun në vitin 65 të hijgjë, thotë imam dhe e biu para fërsisht, thot imam dhe e biu para përshqit më dhe nuk dhjetë sigurët mi, po nga kjo, nga salovelin, nga tabin e mdoj, kur është rrje për me vdek, ka qajt vajza vet, dhe i ka thonë vajzës vet, oj bia ime, pëse po qajt? Për më po qajt për ty jo ba. Ka thonë, mësë qajt për babun, se baba mjaft ka qajt. Këto moment e vëzër, arab tojnë, kurbani nuk frinët atë ditë që të fajrët. Këni bo disa njerës, neve o gjallar kumësonim në thonim kur dhish provim sot mosun e rrit lopën atë qka e di e di atë qka se di ma smunësht ishe njerës përshemë tu hip shkall ta lezoj edhe mi fjallë ta këtësht në të kurbani nësa rrit me herë të rrit ma kafshë nuk rrit tashin atë e therë ka thonë baba jetë bol ka qa ka thonë tashin shala në kajt ata jetën kanë qaj e kur ka arë momenti sikur që kur ka dhek Bilali, shoki pengamberit, sa dhe se lëndë e ka qajt bijave, njëjt Bilali ka thonë, pse po qajnë i bi? Ka thonë për ti. Ka thonë, baba jetë ka punu për të dit. Ka thonë, une nuk jam të qajnë. Ka thonë, pse nuk qajnë? Ka thonë, andejnë prit Muhammed Jari Salatu Salam. Farë jekinë dhe zërë. Na qështë e shokë na andejnë? Andejnë, pazajt, apo? Ku me dita ka asko? Vezrejse dhe njerëse. Pyjtje për diqme. Ata që Bilal ka thonë, në nëse takoj Muhammed sa mëskaj. Ata e Rabijim në Khuthejn, ti ka thonë bjezve, mjath, mëskaj, sepse kemi punu e neve për të dhe dhe ka ndru jetë, dhe thotë imam dhe e biju, e bu në hajmi, ditarë të muslimanëve, janë kanë razi musliman dhe këti njeri. Dhe mund kanë thonë fjallë të loja, kanë thonë fjallë të mira, dhe kanë ledhruhe në fjallët e tëre. Qarë mësojmë neve dhe nga jetë e ti, edhe pse kitë kjo që ka e thamë, ndjerë mësimët, vetë janë mësimët dhe që ka i thamë, që ka mund me nëzirë neve vëzër, e para për tërë vëzër që ka neve nëzirë, është ka thënë vjetarë, në të shtëghile bidhunubike, andhunubin nësë, të angazhosh me gjunaat e tua, e jo me gjunaat e tjera. Andë shka tha Rabia, kër i thamë, dil moj dërsë, dil këshillonë, a ojë njërës, une jam i angazhu me vetë, ndërsa njërzit, kanë me këshillu, a i shikoni njërzit, ato ma shumë tutët për gjënatë e ujës e vetat. A dhe zërë, pësimi madhë shka. Mosju tutti Allahot për gjënatë e uja. Tutti Allahot për gjënatë e tua. A dhe i tha sallallahu aleyhi ve sellem. Men kale ehleken nës, au ehleken nës, fe hua ehleku hum, au ehleke hum. Ka thënë sallallahu aleyhi ve sellem, në dyri vajete. Ka
Ka thonë pejgamberi sa kush thot u preshën njerëzit, u shkatrua njerëzit. Thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ajo më i prishti. Në transmetim tjetër, ai ka prish. Ti u thon non stop u prishët, u prishët, u prishët. Analizë, neve nuk e mohojmë njerëzit prishën, degenerohen, bën gjuna. Po këtë kjo, mu personal, ti personal, nuk bënda. Urnot mirë, dalën nga e keqja. Ama kur ti tutësh Allah, tutë ju për veti, tutë ju për gabimet e tua, bani stikfar për veti, për gabimet e tua. A dhe rabim në kuthejmë, ishte irnek, model, tha unë tutë nga për veti. Dësa, që ka farë jetë, dhe zërë? Ki tutët për veti, ka jetu me Ibni Mes'udin, me Jubel Ansari, me njerëzit mëloj. Dësa, sot njerëzit, dhe zërë? Sot njerëzit, dhe andaj të gjallë njerëzit të thamë, edhe në komente, isha Allah sa gjenë do një keqë që shka janë të bon njerëzit. Ky për jashtimi vetë vetës, nuk është etikë, dhe zërë. Nuk e depë, të sarë me thamë, a e ngove hoqën që ka thamë. Po e depë, është me thamë, e ngove hoqën që ka thamë. E ishë më s'pitonë kërkujna. Andaj që dhe, a e ngove hoqën që ka thamë. Dhe me këtit ka thamë, dhe, jo muë. Dhe zërë, kjo nuk shkonë, sa apët i kanë mu për veti. A jetët i kanë legju për veti. Andaj që ka thamë djetarë, nuk e thirën e përmenëm tërsirë. Se sa apët i kanë legju a jetët e një fakit për veti. Janë tutë për veti. Nësa munafikat, i kanë lënë anash. Mësimi dy, vëzër, ka shumë mësime, kona kanë barua. Dyta, vëzër, kanë thamë djetarët, shiko Ebu Waili. Ebu Waili, vlajnë Ebu Selemës. Vlaj sahab, imam, njëri imam, transmitu zi aditi. Kërë kanë kujtë, a ti e ma imam dhe Ebu Arabia? Ka thonë, unë jam ma imam me vjetë, a ma imam ima me menë. Jo ma imam me mendje malë, ma imam, ma inteligent, ma i dishëm, ma i menqëm. Djetarë kanë thonë, të të partë, dhe zërë, s'ka pas në ngushtim gjokësit me e pranu vlerën e tjetëri. Dhe sa për njëzë vëshëmë, e kanë kështir me pranu vlerën e tjetëri. Dhe filani, qatë di filani? Filani dje, filani ashtu, filani të tajala, që ka qveti ka, kështu mëra. Këto njëzë, dhe zërë, manë e men, nëse na jena pikse kategorie, o shpështir me më ngritë, Allah u gjenë gjelëve. O shpështir me më ngritë. A dhe, në që këtë mentalitet ka jetu disa prej Arabëve? E bu gjelëja, dini që i ka thonë pengamberi tonë se sëllëm? Jetimu Beni Hashim? Jetimi i Hashimive? Jetim babë nënë zka, ka mu babë më pengamera. E sot njëzit e thonë këta, në shumë fusha. Filani, Allani, nuk banë kështu vëzën. E dhe shok me pa, se sa ma i veqën që ti, dhe i ma i meqën. Nësa ma i devoqën dhe, dhe i ma i devoqën. Pranoj vlerat e të tjerëve, se më pranimin e vlerat e të tjerëve, është pranimi vlerës tane. Ti e pranon vlerë. Allahu Gjelle Gjelalu, Allahu të barë kjo tëllë në Kur'an, ja ka miratu fjarën iblisit, shëjtanit, a ka ma, ku ka ma keqë. Shejtani kur vjene ditën e kiametit, kur një njërzin djarë, e ma një fjalim, që ka ka kallu Allahu Gjellore, në surin Ibrahim. Allahu të barë kjo talë, në fund, e të regon që shtu është. Qish po thotë? Edhe pësa aje, ka thënë drejta të. Qa thotë aje? Une, si ju këmë morë me zarë, ju vetë, une dhe që këmë kallu, shkotën e shko ande, ju këmë të viju. A në lezër, pësimi dytë është me pranu fadlin dhe vlerën dhe kimetin e tjetëri. Për ndryshe, kemi probleme vlerat tonë. E trejta lezër, Rabi ibn Khuthejn është model qish me e trajtu Zotin. Qish me e trajtu Zotin. Qka tha? Mos thuj u pendova, thuj o Zotin më cëmë më pendova. Se u pendova dhe me e kryta, ja, se ke kry, se ti prapë pa në gjunaj, a dhe di, o Allah më cëmë më pendova. Dhe tjetra, që ju tha njerëzve, kur të lutni ka Allah, kur të drejtoni Allah, këshirë një punë të juve, jo punë të Zotin. Ti këshirë e tjetë e këri farzit, mëse këshirë ti aja a duka përgjith. Dhe kjo është vezët raporti i drejt me Allah unë gjelë gjelalu. Neve me Allah unë gjelalu nuk du të me drejtu dhe se si shoka ta. Hasha vë kelle. Allah u gjelë thotë, la ensebe jo me idhin. La ensebe bejnë unë jo me idhin. A dit. Andaj Ali ibn Husajni që ka i tha njerëzit? E këzofsh, që jenë nip i për nga mirë dhe e sërë dhe samë. Që ka thaj? A dit s'ka fa dhe fisë. Ka ditë s'ka fa refis, me Allah s'ka fa refis. Lem jelit, vë lem jule. A i s'kalim, a se kalim dikan. Subhanahu wa ta'ala. Iman dhe shallahu gjellohala. Andaj, s'ka tha Rabia, kur ta lutni Allah, kur ti drejtoni Zotit, këshirë një punë të juve, mos i këshirë një punë të atina. Se se boni a i këta, se se bruni këta, se boni këtë fukara, se boni këtë zëngin. Nuk ka puna jote. Se të smun, se të shnosh, nuk ka puna jote. E jote ja me këtë i farzin dhe me i lutë. Tjetra është e Zotit Gjellë Gjellalu.
Andaj tha sallallahu alaihi sallam, Allahu përgjigjet, ama ju nguteni. Nguteni. A dhe kjo është mësimi i tretë. Mësimi i katërt, që ka ndonjë dietar, fadlu samt. A mund të falëndojë 20 vjet. 20 vjet kanë thonë dietar, çka kanë jetuar me këta? Se kemi dëgjuar duke thonë ndonjë fjalë, pas Kur'an apo hadith. 20 vjet. Provoj ti me thonë 20 ditë shumë apo 2 ditë. Kur kujt mos i fol kur gjatë. Pas diçka që s'ki mund ti me mushmon. Provoj farë ndjenja të vinë. Provoj dhe sa zhmirë më kanë, sa lirohësh, kërkuj që i banë gjuna, kër kanë se ramonë. Provoj, dy dit. E nëse e shatë që jo mirë, provoj pasaj 20. 20 djetë, dhe zërë. 20 djetë. Kur s'ka thonë fjarë, posë nëse o kanë, zorë. Nga të maqatë në gotë, dhe ma sëta, që s'ka mujtë me i kësajna. A dhe ka në djetë, vlera e heshtjes. Sa është me vlerë me heshtje një. Elisti i dedu il mort. Mu përgadit seriosisht për vdekjen. Çka tha Rabia? Përgadit nëse se kini që jurin gjajshme. Vdekja nuk i gjason kur gjaj. Vdekja. A që e hith të shbëzë vdekja. Allah unë alecot të gjithve. Ka than Allahu Gjeli Gjelen hadith kutsi. Që ka dhirë imam Bukhari. Ka than Allahu të barë kjo e tala. Mësë mukan që i kësha bo kader. Vdekjen. Besimtarë në kësha privu. A më në përëndu dhe zërë, Allah e ka shkrujt. Unë e di ka thonë se besimtarët i vjen rëmë. Mos më konë që e kumbo e gjelë. E gjelë e jam nuk ndronë. Unë e kumbo e gjelë kejtë dhe me ndruje. A më në përëndu djetarë kanë thonë, mi afton vdekja që është e madhe, se që Allah u ka thonë më konë, o më okri kjo, për mi ka zdu, kjo është vesë, sa Allah u gjelë, Allahu te bare këtë dhe nuk full me mu konë kështu i kështu me bërë. Jo, po me të kaldu ti se e ma dhe kjo punë, vëzër. Pe nga mbarë ku ka ndru jetë, vëzër. Musa alej sallasem, aditi sa i Bukhari, sa i Muslim, i ka arë me laqja në formë të njeri. Ja ka iksini. I ka thonë hajtë se du të me ta morë shpirtin. Ja ka iksini. Kua këtite Allahu që ka thonë zvjenki, ma iksini. Ka thonë shkonë formë në tanë dhe pa një sena primua. Thuj po thotë Allahu A dhe dhe vdekja është punë e madhe. Rabi e Bukhuthej, që thënë të, o ju njërës, përgatitën i për vdekje. Kërëvajnë njërës dhe zërë, mundohën me jetu jetën sikur, kur s'kanë me vdekje? Kur s'kanë me vdekje? Duhet besimtari, anë, krytë e tyra, zbavitun kufi, arktohën kufi, por një ditë dush me ditë se, edhe ata nuk e dikur, ama një ditë pa tjetër, dush mundapit të shpirti. Në lusëm Allahun Gjellivala që në këtë Ramazan Allahut në falë të gjithve, në pranë në gjerimit, në pranë në namazët. Në lusëm Allahun Gjellivala që Allahut në lirëm nga këtë kriz të cilin jemi të e përjetuar së bashku. Në lusëm Allahun Subhanahu wa Taala që Zotin Gjellivala Gjellaluhu atë kuja kemi qëllu Allahut në shpërblejmë, ku kemi gabu Allahut në falë. Në lusëm Allahun të barë kjo tala që Zotin Gjellivala Gjellaluhu kudët që janë gjambit në përbot Allahut i hapë. Elusme Allahu të barë kjo tala që Zotë jënë të barë kjo tala në mundësën në mëri natën e kadrit me ibadet, me Kur'an, me vebë akmira Elusme Allahu të barë kjo tala që Zotë jënë gjeli gjelalu hu muslimat këtë që në Allahu të ndihon jetimat, s'ka mor, Allahu të mbulon të burgosës dhe muslimanve Allahu të liron e kulu qovli hedhe o astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu hul gafur rahim walhamdulillahi rabbil alamin